Hapi i parë që ndërmori viti ishte krijimi i qeverisë së re. Me të marrë fund tamtamet e festimeve në 14 mars mbërrin në Shqipëri Turan Pasha, 75-vjeçari të cilit vidi vetëm pas konsultimeve me fuqi të mëdha, i beson postin e kryeministrit. Ishte i njeriu që kishte kaluar plot 44 vite në administratën e lartë turke dhe diplomaci, e për një dekadë kishte mbajtur detyrën e ambasadorit të portës së lartë në Shën Peterburg. Ai shkeli në atë pas një gjysmë shekulli dhe e pranoi detyrën me një kusht të vetëm, të mos e humbiste pensionin që i takonte nga perandoria turke. Ose e shef përbërjen e qeverisë së Turhan Pashës në fazën e parë ka pasur dy rryma brenda. Rryma e parë ka qenë rryma e drejtuar nga Sad Pash Toptani, i cili ka qenë figura më e fortë, ministër i mbrojtjes dhe ministër i brendshëm. Ministri i brendshëm dhe ka përkrahur rrymën neo-hamidiane, pra Shqipëria të ishte një kujtes e perandorisë osmane këtu në pjesën perëndimore të Ballkanit. Rryma dytë ka qenë rryma liberale. Rryma liberale e përbërë kryesisht nga ministrat e shquar nga toskëria shqiptare. Turhan Pasha mbeti deri në fund një figurë edhe ai shumë e butë për finok, por shumë e butë për ambientin shqiptar. Kishte ikur që i vogël nga Shqipëria, nuk dinte as shqip, nuk dinte, kuptonte shqip, por nuk fliste shqip. Fliste me shqiptar, fliste turqisht, me të huajt fliste frëngjisht, për të kuptuar kuptonte Shqipi ishte një lëmsh i vërtet gjuhësh, siç ishte lëmsh i vërtet gjithë ambienti shqiptar i kohës.